Në kuadër të festave të nëntorit, paraditën e sotme në ambientet e shkollës artistike Jan Kukuzeli, është zhvilluar konkursi I interpretimit dhe I pikturës midis nëntësve të shkollave nëntëvjeçare të bashkisë Durrës. Aktiviteti zhvillohet çdo vit duke u shndruar tashmë në një traditë. Faza e parë e konkursit është organizuar brenda shkollave në muajin tetor, ndërsa finalistët kanë konkurruar ditën e sotme në shkallë rrethi. Drejtuesi I Qendrës Kulturore të Fëmijëve Durrës, Avni Çuni, shpreh se këtë herë, në dallim nga vitet paraardhëse, konkursi është zhvilluar në përputhje me udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, duke respektuar protokollin e sigurisë. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, sektori I artit, në kuadër të festave të Nëntorit, ngritjes flamurit dhe çlirimit të Adeut, këtë vit organizon si gjithë vitet e tjera konkursin e poezisë në interpretim dhe të pikturës me nxënësit e shkollave nënvjeçare. Ky konkurs ka filluar një muaj më parë, që në muajin tetor, ku shkollat kanë bërë fazën e parë dhe kanë përzgjedhur fituesit e tyre. Finalistët e shkollave sot konkurrojnë në shkallë rrethi të bashkisë Durrës. Ndodhur në kushtet të pandemisë COVID-19, si vjet jemi të detyruar që këtë konkurs ta zhvillojmë në masat rrepta të sigurisë, duke zbatuar protokollin e qeverisë shqiptare, ku grupet e fëmijëve do të futen 10 nga 10, 10 të parët juria do t'i vlerësoj, pastaj do të filloj me 10 të dytët e kështu me radhë, në fund do të shpallen rezultatet e fituesit e konkursit, për të cilët do të ketë medalje, çmime, diploma, tituj nderi. Në përfundim të aktivitetit janë shpërndarë çmimet për nxënësit fitues. 20 ishte numri I shkollave pjesëmarrëse në këtë konkurs, me një nxënës në interpretimin e një poezie dhe një nxënës në piktur.